cili është gjykimi fetar ndaj frikës së madhe ndaj gjenve, të shkaktuar për shkak dëgjimit të rasteve ndryshme. Se kam dëgjuar që kjo është shirk. Si ta largojmë këtë frikë dhe si ta reagojmë kur kemi frikë? Nëse besojnë që gjend mundet më dëmtu jashtë dëshirës edhe vullnetit Allah, kjo është shirk i madh. Kjo besoj që asnjë besimtar nuk e ka këtë besim. Mirë po nëse besojnë që ata mundet më dëmtu sigurisht që dëmton çdo krijesë tjetër, atër kjo është, do thonë, gjuna. Është mëkat, edhe është mbështetje e vogël ose mbështetje e pakt në Allah subhanahu. Po besimtari më frikësu gjendve, kjo tregon se ai do thotë ka mbështetje të paktë Allah subhanahu, ose nuk e njeh mirë Allahun, nuk e njeh mirë cilësitë, emrat e cilësitë Allah subhanahu, kështu më rrot. Prandaj besimtari për më i kësaj frike do të sfari me njoftë Allahun subhanahu. Madhështinë e tij, forcën e tij, fuqinë e tij, edhe me di që asgjë nuk i ndodh pa dëshirën e Allahut subhanahu. Nuk ka mundësi, nëse ke gjinë të botës bën bashkë me dëmtuar, nuk ka mundësi me dëmtuar. Veç nëse Allah e ka shkruar, ose Allah e dëshiron një gjithë. Që shka thonë për asonë, nëse ketë umetit, në në ketë njerës bën bashkë me dëmtuar, diçka nuk ka mundësi me dëmtuar, veç aqë sa ka shkruar Allah. Edhe nëse bën ketë bashkë me sjell një dobi, nuk ka mundësi me sjell dobi, veç aqë sa ka shkruar Allah. Po këto do të me ngulit besimtari në zemrën edhe mendjen e tina. Do të këtë besim, këtë bindje. Që asgjë edhe askush nuk ka mundësi me dëmtu, veç aq sa ka bo kader Allah subhanahu wa taala. Asgjë më shumë. Edhe në qofë, edhe nësë është prej gjenve. Po nuk ka mundësi me dëmtu. Pra ndaj, kur besimtari mbështetet kështu në Allah subhanahu wa taala, atëherë besoj që nuk ka më pas më frikë prej gjenve. Pa e tjetra që ndihmon është me ditë dopsinë e gjenve. Po në gjenë janë shumë dopt në raport ose kur përballen me besimtarit. Shumë dopt janë. Allah subhanahu wa taala thot inna kayda shaytani kana dha'ifa. Kur tha shejtanit, edhe intrigat e tij janë shumë dopta. Don i dopt është gjini dhe shejtani para besimtarit. Andaj besimtari, i cili e beson Allahun subhanahu wa taala, i ka mbështetur atin, e kuptohet e fal namazin dhe kryen obligimet e ruhet prej gjunave, atëherë do të mendojë që shejtani nuk ka mundësi asgjë me bë përballë tij. Ai dinë që don shejtani ka ndrruar edhe rrugën kur është ballahuajtur me Omerin aty. Shkak të imanit dhe mbështetjes që ka pasur në Allah. Andaj sa më shumë që njeriu shton imanin dhe mbështetjen në Allah, shejtani ik prej tij, jo që i afrohet ose që mund të më dëmtu. Mirë po, do thotë njeriu do të më mbështet Allahut me pas sinqeritet, edhe kuptohet me kry obligimet e Allahut subhanahu.